Kryetari i Partisë Republikane Fatmir Mediu vijon takimet elektorale në kryeqytet. Ai tha se asnjë vend në rajon nuk e ka trajtuar pandemin siç e trajton Edi Rama për qëllime politike dhe jashtë çdo standardi njerëzor, shëndetësor dhe qeverisës. Më thoni një vend që mund ta ketë trajtuar pandemin edhe rajon siç e trajton Shqipëria. Të gjitha vendet e rajonit kanë stimuluar bizneset financiarisht për t'i mbështetur ato, sepse po mbaroi biznesi, ka mbaruar ekonomia, ka mbaruar punësimi, kanë trajtuar familje me pagese nga anë e shtetit. Kurse Rama të gjithë parat që merë nga taksat tona i ka dhenë për interesat koruptive me PPP-t që ka, të cilat nuk kanë asnjë vlerë në këtë lloj situate. Dhe për më tepër, thotë ti do të punosh nga ora 8 deri në orën 6 apo deri në orën 8, dhe të kufizon orarin, dhe të kufizon mundësi biznesi, dhe nga ana tjetër kërkon po të njëjta taksa siç ka qenë më parë. Pra gjitha këto në kompleks të regojnë që ne kemi qeverisje e cila ka humbur jo vetëm sensin politik, por edhe sensin njerëzor. Dy gjëra janë shumë të rëndësishme në jetën tonë, liria dhe digniteti, shtoi Mediu. Dy gjëra janë shumë të rëndësishme në jetën tonë, liria dhe digniteti. Dignitetin sepse besoj se cili nga ne vlerëson që ka autoritetin, mundësinë vet. Liria sepse është një mundësi për të bërë atë që ka ne mendojmë që na i ka falë Zoti për ta bërë për të mirë për veten tonë dhe për familjen tonë. Dhe unë mendoj që 25 prilli nuk është çështje thjesht votimesh, por është një moment me shumë rëndësi në historinë tonë kombëtare. Jashtëzakonisht i rëndësishëm për ta kthyer Shqipërinë në rrugën e mbarë. 25 prilli duhet të jetë bashkimi jo i opozitës, por bashkimi i shqiptarëve kundër skeqes. 25 prilli duhet të jetë dita ku shqiptarët do t'i thonë po dëshirës tyre për të punuar e ndërtuar ekonominë e tyre familjare, ekonominë e tyre personale. 25 prilli është momenti ku shqiptarët duhet të rifitojnë edhe njëherë, të zgjohen dhe shikojnë që interesi tyre si shqiptar është e ardhme europiane. Nuk është asnjë lloj marrëdhënie tjetër. 25 prilli është momenti ku shqiptarët duhet të ketë shtet që na respekton, që ne ndërtojmë, që respektojmë lirinë dhe dignitetin tonë. Sipas Mediut, 25 prilli është një moment reflektimi dhe vlerësimi i përbashkët për t'i dhënë fund klanave korruptive, ku paratë e taksa paguesve shqiptar shkojnë në duart e Edi Ramës dhe njerëzve afër tij.